Shikues në rori, ju përshëndet, zotë njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin. A mundet Kosova fal kryesimit të Shqipëris të Komisionit për Partneritet të Kartës Amerikano-Adriatike do bëhet antare e partneritetit për pashe dhe më pas në NATO? Si pas disa analistëve, ky nuk është skenari real për momentin, sepse tashmë pengesa më e madhe për këtë janë ende 4 vëndet antare të aliancës që nuk e njohin pavarësin e Kosovës. E ndjekim. Analisti ushtarak serb Vlade Radulovic tha se kryesimi i Shqipëris në Komisionin për Partneritetin e Kartës Amerikano-Adriatike, të cilin e mori më 1 janar, nuk mund të ndikoj dhe kontribuoj në asnjë mënyrë në antarësimin e Kosovës në NATO. Pavarësisht se çfarë deklaratash mund të dëgjohen nga politikanët në Prishtinë apo Tiranë, pasi vendimet merren me konsensus dhe se jo të gjithë antarët e aleancës e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Por ndërkaq ekspertë shqiptarë të fushës së sigurisë pohojnë se për shkak të kushteve të krijuar Kosova do të jetë më afër asaj organizate si edhe NATO. Së ndjekim. Deputeti Partisë Demokratike të Kosovës dhe antari Komisionit për Siguri dhe Mbrojtje të Kuvendit Kosovës, Isen Berisha, tha se Kosova duhet plotësoj disa kritere dhe të marrë disa vendimet caktuara politike për të bërë antare nismës, ndërsa eksperti sigurisë Hajrullah Ternava beson se presidenca e Shqipërisë do të kontribuoj pozitivisht në procesin e Kosovës drejt NATO-s. Komisioni i Partneritetit Karta Amerikano-Adriatike APES është një iniciativë për një politikë sigurie të natyrës rajonale për të cilën ranë dakord në samitin e NATO-s në Prag. Iniciativa deri më tani është nënshkruar nga presidentet e Shqipërisë, Kroacisë, Maqedonisë së Veriut, Çubas, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës, ndërsa Serbia, Slovenia dhe Kosova kanë vetëm statusin e vëzhguesit. Ish-komandanti i kontingentit të Zvicrës në forcën e NATO-s në Kosovë, Biti e Berlin, në një analist të publikuar në platformën për geopolitika, shkruar mbi skenaret potencial të luftës, teksa ka llogaritur Serbinë edhe Kosovën, duke u bazuar në statusin e rendit perëndimor dhe ngjyrimeve të reja në arkitekturën geopolitike. E ndjekim. Gjasat që Serbia të arri integroj Kosovën pa vendosje në një force ushtarake është jashtëzakonisht e ulët. Rezultati luftës në Ukrainë dhe pozita e Rusisë pas luftës mund të jenë vendimtare për të ardhmen e kësaj pjese të Ballkanit perëndimor. Fati Kosovës varet kryesisht nga sjellja e Serbisë. Serbia pret të shohë rezultatin e luftës në Ukrainë dhe pozicionin e Rusisë pas luftës në Europë. Serbia, nëse Rusia dele fort nga lufta, mund të joshe dhe të intensifikojë presionin ndaj Kosovës, duke penguar kështu pra me masë të madhe për parimin e Kosovës si një vend i pavarur që kërkon njohje të plotë ndërkombëtare, theksoi ai duke përmendur dhe disa probleme kyçe të cilat do t'i ndjekim. Rrethanat e Kosovës janë komplekse dhe jo të krahasueshme midis Europës qendrore. Strukturat paralele, përhapja e krimit të organizuar, problemet e thella me pakicat etnike, ndikimi huaj masiv, zonat e ndaluara për autoritetet shtetërore dhe varësia e vazhdueshme nga prania ndërkombëtare, të gjitha këto paraqesin një pamje të zymt, shtoi ndër të tjera Eberli. Zgjerimi i harkut të krizës që shtrihet nga lufta midis Ukrainës dhe Rusisë deri te konflikti midis Izraelit dhe Palestinës ndikoi në mënyrë substanciale në ecurinë e procesit të normalizimit të marrëdhënieve midis të dyja palës, pra Kosovës dhe Serbisë, në kujdesin e Bashkimit Evropian, duke gjetur veten në hijen e sfidave më të rëndësishme të sigurisë për bashkëtinë organizuar ndërkombëtare. Për shumë vëzhgues të huaj dhe vendor, perspektiva e rishqitjes drejt skajeve të krizës nuk mund të izolohet. Teksa u krijohet mundësia lojtarve lokal serb të lidhur me interesat ruse që të zgjerojnë hijen kërcënuese dhe të provokojnë konflikte ndëretnike, ndërsa reziku i ri për shkallëzimit ri varur mbi mbar Ballkanin perëndimor, i ngjeshur nga tensionet. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyçi, duke komentuar samitin e dieshëm që u mbajt në Shkup, tha se takimet të tilla shprehin një lloj paradoksi. E ndjekim. Përveç Kosovës, të cilën e prezantoi Albin Kurti, dhe Maqedonisë së Veriut, Serbia dhe Shqipëria janë shumë larg standardeve të BE-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në Serbi dhe në Shqipëri nuk ka zgjedhje, jo më zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk ka garë në zgjedhje para si gjithash. Në konceptin teorik dhe filozofik, aty ku nuk ka as garë, nuk ka as zgjedhje. Aty sundon autokracia. Në rastin e Serbisë dhe të Shqipërisë, regjimi është jo vetëm autokratik,
por dhe kleptokratik, deklaroi Bytyçi sipas të cilit, prandaj dhe këto dy vende duhet të monitorohen si nga Brukseli dhe nga Washingtoni. Problemi dytë është se Shëbat bashk bizedojnë jo vetëm me dy autokrat, por dhe me dy lider të cilët janë të përfshirë në afera korruptive dhe bashkpunim të tmerrshëm me mafien. Aleksandar Vučić dhe Edi Rama kanë krijuar një lidhje të frikshme me grupet mafioze në vendet e tyre dhe Europë, e deri në Amerikën Latine, theksoi analisti i njohur. Por ndërkaj, si pas ti, dhe takimi në Shkupi James O'Brien me presidentin Serbis Aleksandar Vučić në mesin e tri vëndeve të tjera të Balkanit përndimor është ende një mister. Nga njëra anë, presidenti Biden shpre shqetësimin e ti se Serbia e Vučićit po shërben si kaltroje në Europë i Vladimir Putinit për të krijuar destabilitet, dhe nga anë tjetër a i trajtojt si kur në rajonin ton dhe në Serbi nuk ndodh asgjë. Nuk e di se sa diplomacia perëndimore është ndikuar nga iluzioni, por e di se Serbia duhet testuar sa më shpejt se në cilin karike do të qëndroj. Por ndërkaq ai thotë se në vend të këtyre takimeve dhe qokave politike, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian duhet të caktojnë Serbisë një datë pranimi në BE, duke e kushtëzuar me njëjën de facto e de jure të Kosovës në një afat kohor 6 mujor maksimumi, potencoi profesor doktor Enver Bytyçi. Raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën Viola von Kremon shpreu rezervat e saj për anëtarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës në një të ardhme të afërt, ajo tha se Kosova duhet të mbetet multietnike dhe se nuk mund të ekzistojë pas serbët. E ndjekim. Ka disa parime në Këshillin e Evropës dhe ajo që kam lexuar deri më tani nga analizat ligjore është se teorikisht në letër kuadri ligjor është, kështu që ajo që parashikon kushtetuta nuk është e keqe, por zbatimi dhe realizimi kornizës kushtetuese po vonohet, si në rastin e manastirit të Deçanit. Ka disa probleme me vullnetin politik, gjë që nuk u alektëson punën antarëve të Këshillit e Europës, që të vazhdojnë me aplikimin e Kosovës në këtë organizat. Ky është vetëm një rast, por që nuk duhet nënvlerësuar, sepse liria e besimit dhe vendimet e gjykatës kushtetuese merren shumë seriozisht nga Këshilli i Europës, dhe mendoj se kjo është diçka që mund të korrigjohet lehtësisht, nëse qeveria ka vullnetin politik që më në fund të dalë me një propozim se si do ta bënte realizimin e kësaj, tha von Kramon. Por ajo gjithashtu përlemroi se ky është vit zgjedhor në Bashkimin Evropian dhe se është nevojshme që urgjentisht të zgjidhen problemet e akumuluara, sidomos kur bëhet fjalë për normalizimin e marrëdhënieve midis të dyja palëve, Prishtinës dhe Beogradit. Mendoj se propozimi franco-gjerman për të arritur një lloj marrëveshje është i mirë dhe shpresoja se do të ishte baza për një zbatim të shpejt dhe se gjithashtu aneksi i lejon se cilës pal të zbatoj pjesën e saj sa më shpejt që të jetë mundur, për shkak të asaj që thash, urgjensës, për shkak të zgjedhjeve në Washington dhe Bruxelles. Por nuk po shoh vullnet për të zbatuar, shoh vetëm vullnet për të pritur derisa pala tjetër të hedh hapin e parë. Kjo nuk mendoj se është shumë e dobishme, theksoi raportuesja për Kosovën. Por ndërkaq ajo konsideroi se masat e marra nga Bashkimi Evropian ndaj Kosovës për mënyrën e zgjedhjes së krizës në veri të Kosovës janë edhe të ashpra, edhe të justifikuara, por në një farë mënyre edhe të padrejta. Ndjekim. Krasuar me atë se si bëjnë gjërat me Beogradin, duket se është shumë e padrejt dhe pa justifikuar. Në fund të muajt maj, ku gjërat u përshkazuan, të gjithë partnerët europian ishin të dëshpëruar me sjelljen e Kosovës, me mënyrën se si ajo e trajtoi situatën në veri dhe se si nuk i mbajti premtimet. Pati një zhgënjim të madh se si kryeministri Kurti dhe i qeveria e përballoi krizën në fund të majit, nuk u shkaktua nga shkaqet huaja, por u shkaktua kryesisht nga keq menaxhimi vendas. Autoblinda përpara ndërtesave komunale, ndërtesave të banimit, kopshteve. Kur isha atje fola me njerëz, ata ishin shumë të utuar dhe të irrituar nga këto masa të ashpra. Sipas Viola von Kremon, qeveria e Kosovës duhet të tregojë se është realisht e interesuar që t'u afrohet serbëve, pavarësisht nëse ata jetojnë në veri, jug apo diku tjetër. Mendoj se është në interesin e Kosovës që të mbetet një shoqëri multietnike dhe që çdo qytetar të ketë të drejtën, të njëjta të drejta si për të gjithë, në gjuhë, në arsim, në shëndetësi dhe të tjera. Pra ajo që na duhet këtu është më shumë diversiteti, na duhen më shumë parti, na duhen më shumë pluralizëm, që njerëzit të thonë, këtu është e ardhmja ime, theksoi Kramon. Dhe së fundmi Viola von Kremon e pyetur nëse Kosova është vërtet një shoqëri multietnike dhe është mundur të ekzistojë pas serbët, ajo u përgjigj negativisht. Ndjekim.
Jo, dhe kjo nuk është e pranueshme, sepse bashkësia ndërkombëtare e mbështeti popullin e Kosovës dhe ishte e qartë se ky vend duhet të jetë, të bëhet dhe të mbetet një vend multietnik, një vend demokratik multietnik, një vend i larmishëm dhe kjo është në kushtetut, potencoi raportuesi a Parlamentit Europian për Kosovën. Profesori dhe analisti politik i cili jeton dhe vepron në SBA Binak Maxhara ka folur për kërcënimet e zyrtarëve serb për luftë në Kosovë dhe tha se nuk e beson që do të ketë invazion të ushtrisë serbe dhe se as do të ketë luftë frontale në Kosovë, por sipas tij Serbia këtë ditë nuk mundet dhe as guxon që t'ia lejojë vetes, pasi sipas tij do të shkonte në ferë. Ndjekim. Nuk do të lejohet që të ndodhë në Kosovë një Hamas balkanik, por mundet që bandat kriminale serbe të mësynë Kosovës në ndritimin e Milana Radojqicit. Nëse Vučić do insistoj në autonomin e Kosovës, do nisë efekti domino edhe në Sanxhak. Nëse synon luft, perëndimi është gati. Në këtë rast, forcat serbe, jo vetëm që nuk do të hyjnë në Kosovë, por do të ndiqen përtej Sanxhakut. Edhe nëse Radojqic do të luaj loj lufte si e fëmijëve, do shkatërohet dhe do digjet, njëjtë sikur se Beogradi, që do ta përpinte ferri, deklaroi Maxharaj. Gjithashtu si pas profesorit, draft statusi i publikuar i asocionit të komunave me shumicë serbe është ikë me dy teha që porin mbi shpatullat e Kosovës. Asociacionin çfarë do lloj mënyre e forme të jetë me kompetenca ekzekutive ose edhe pato përmes vetë qeverisjes, menaxhues apo autonomi e ka bishtin e rrezikshëm dhe do të thot fazë përgatitje për ndarjen e veriut të Kosovës. Potencoi analisti, sipas tij, formimi i asociacionit është tradhti për Kosovën nga ndërkombëtarët. Të ndrosh fytyrën Kosovës për hatër të ndërkombëtarëve, për hatër të interesave të tyre geostrategjike është edhe më keq dhe konsiderohet tradhti kombëtare, shton Maxharaj. Bashkimi Evropian ka konfirmuar pranimin e një versioni përfundimtar të letrës nga kryeministra e Serbisë Ana Brnabić, përmes së cilës ishte zotuar se Serbia nuk e zbaton nenin që detyron palët të mos e pengojnë njëra tjetrën në arenën ndërkombëtare. Megjithëse nuk e kanë zbardhur përmbajtjen finale të këtij dokumenti, në Bashkimin Evropian kanë thënë se marrëveshja bazë edhe aneksi për zbatimin e saj janë të detyrueshme, por marrëveshja e Brukselit dhe aneksi për zbatimin e saj do të jenë pjesë pra integrale e rrugës së Kosovës dhe Serbisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Kanë thënë zyrtarë të Bashkimit Evropian, por ishte vetë Serbia që përmes një letre nga kryeministra serbe e njoftoi Bashkimin Evropian se nuk po merr përsipër zbatimin e të gjitha marrëveshjeve, ndërsa ka kundërshtuar nenet që i kërkojnë të mos e pengojnë Kosovën për antarësimin në organizata ndërkombëtare. Ndjekim. Ne nuk e komentojmë përmbajtjen e korrespondencës me BE-n. Megjithatë, mund të konfirmojmë se BE ka marrë një version përfundimtar të letrës nga kryeministja e Serbisë Ana Brnabić. Bashkimi Evropian përsërisë marrëveshjet e detyrueshme të tërësinë e saj për të dyja palët dhe se zbatimi i saj do të jetë pjesë integrale rrugës së tyre për katse evropiane. Por ndërkaq thuhet se Unioni prit që nga palët që të demonstrojnë përkushtim serioz dhe përpjekje për të arritur kështu pra kompromisin që çon përpara normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Normalizimi marrëdhënieve është një kusht thelbësor në rrugën evropiane të dyja palëve, dhe në rast se mungon përparimi, të dyja së bashku rrezikojnë të humbasin mundësi të rëndësishme, ka theksuar Stano. Kosova, e cila ka shpallur pavarësi në vitin 2008 dhe Serbia nga ana tjetër që vazhdon ta kundërshtojë atë, janë të angazhuar në bisedime për normalizimin e marrëdhënieve që nga viti 2011 me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian dhe mbështetjen e SBA-s, bisedimet kanë filluar fillimisht pra për çështje teknike për të kaluar pastaj në nivel politik. Ndërkaq palët kanë arritur 10 marrëveshje nga lëvizja e lirë deri tek çështja e të zhdukurve nga lufta e viteve 98-99, por shumë prej tyre nuk janë zbatuar. Ndjekim. Bashkimi Evropian kërkon vazhdimisht nga ato që të zbatojnë gjithçka të dakorduar. Normalizimi i marrëdhënieve një herë është shkush për të dyja vendet, që të përparojnë në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Kosova ka aplikuar për antarësim në BE vitin e kaluar, ndërsa Serbia është vend kandidat që nga viti 2012. Analisti serb Branislav Krstić ka theksuar se asocioni është mënyra e vetme me cilën presidenti serb Aleksandar Vučić mund të pranojë njëjen e Kosovës. Por megjithatë, sipas Krstić, ky asocion nuk është një dëshirë e tillë e cila i takon marrëveshjes së Brukselit, me kusht që serbët i ndrojnë letër njoftimet e Serbisë edhe kanë qenë të integruar më shumë se 70% e serbëve, të cilët pra kanë marrë letër njoftimet e Kosovës. Ndërkaq, asocioni thotë ai është e vetmja mënyrë që Vučić të jetë i gatshëm për të pranuar plotësisht pavarësinë e shtetit të Kosovës. Më herët Krstić, duke folur për presidentin,
E ka quajtur atë diktator dhe Birta Milošević, që si pasti shumit se qëhetarve të zakonshëm në veriun e Kosovës, e akuzojnë për situatën e kryuar mes Kosovës dhe Serbis. A i tha gjithashtu se gjatë qeverisës së Donald Trump, Balkani nuk ka qenë në fokus dhe se kancelaria Gjermane Angela Merkel, ka qenë lojtarja kryesor që kanë mbështetur kryeministrin Kurti. Kërstit stoi se fokusi amerikanëve është të bëjnë definimin e shtetit Kosovës dhe Serbisë, sepse edhe Serbia nuk i ka të definuar kufijt e saj. Gazetari serb duke diskutuar mbi jetën e qytetarëve serb në veri të Kosovës ka thënë se shumica atje kanë ndjenjën që janë të burgosur nga shteti i Kosovës. Në veri është një situatë ku 18 muaj bankat nuk janë duke dhënë shërbime për kredit individuale dhe biznesore dhe se sipas marrëveshjeve të orit është e nevojshme që brenda policisë Kosovës të ketë edhe serbë ndjekje. Gjithashtu, analisti serb bëri një deklaratë goxha të fortë teksa po komentonte takimin në Bruksel për menaxhimin e krizave me top diplomatin e BE-s Josef Borrell, kryeministri të Kosovës dhe presidenti serb. Sipas Krstić, Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić janë të dy diktatorë, ku liderin e Kosovës e quajti diktator ultranacionalist, ndërsa Vučić diktator mafios. Më herët, gazetari serb nga Kosova ishte shprehur se presidenti serb Aleksandar Vučić është jashtëqitje me lulje ku potencëse me listën serbe në drejtimin politik. Serbët e thjesht do të vazhdojnë të jetojnë si viktima të një politike monstruoze. Ndër të tjera i shtoi, Vučić ka probleme dhe duke se nuk po i pilaqet në kohën e duhur, ironizoi analisti serb Branislav Krstić. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajme cilat kanë në fokus aktualitetin.